Falënderimet i përkasin vetëm Allahut të Madhëruar. Paqja Allahut dhe bekimet e Tij qofshin mbi profetin Ton Muhammedin Alayhis salam. A është kusht lëvizja e gjuhës kur lexon Kur'an dhe lutje? Përkujtimi Allahut të Madhëruar është prej punëve më të mira për muslimanin. Dhe përkujtimi nuk bëhet vetëm me gjuhë, por bëhet me gjuhë, zemër dhe qimtyr. Forma e përkujtimit të Allahut të Lartësuar me zemër bëhet duke medituar në argumente të Allahu të madhuruar, dashuria për të dhe madhërimi i ti, pendimi të ka i, frika për ti dhe mbështetet të ka i. Ndërsa përkujtimi Allahu të lartësuar me gju, është shqiptimi i shdo fraze që të afron të ka Allahu lartësuar, e më e mira është fjala La ilaha illallah. Ndërsa përkujtimi Allahot me gjimtyr është do punë e mirë, me të, të cilën afrohesh tek Allahu i Lartësuar si namazi, rukuja, sjeshdja, xhihadi dhe zakati. Të gjitha këto janë pjesë e përkujtimit të Allahut të Lartësuar. Në përkujtimet që thohen me gjuhë, si leximi i Kuranit, te spihu, tahmidi, tehlili dhe përkujtimet, lutjet e mëngjesit dhe të mbrëmjes, lutjet e gjumit, lutja para se të shkosh në banjo dhe të tjera, patjetër duhet ta lëvizësh gjuhën sepse ato nuk konsiderohen se i ke thën pa e lëvizur gjuhën. Imam Malik kur u pyet për atë që e lezon Kur'anin në namaz dhe nuk e dëgjon leximin e tij, askush, madje nuk e dëgjon as vetën e tij dhe nuk e lëviz gjuhën, u përgjigj. Kjo nuk konsiderohet lexim, sepse lexim konsiderohet kur lëviz gjuhën. Shekhu Themini Allaha mëshiroftë, është pyetur Nëse është detyrë lëvizja e gjuhës ku lexon Kur'anin në namaz, apo mjafton vetëm me zemër, ai u përgjigj. Leximi patjetër duhet të jetë me gjuhë. Nëse lexon me zemër në namaz, kjo nuk i pranohet si lexim. Kjo vlen për të gjitha lutjet që bëhen në namaz. Ato nuk pranohen të bëhen vetëm me zemër. Duhet patjetër të lëvizësh gjuhën dhe buzët, sepse ato janë fjalë dhe fjalët mund të plotësohen vetëm nëse lëviz gjuhën dhe buzët.